Ju përshëndes të dashur miq, jemi sërish së bashku në Vila 24, si çdo të martë kemi rubrikën Bima dhe Shëndeti. Do të jem në Skype me doktor Ylli Merjan. E përshëndes fillimisht doktorin. Përshëndetje, doktor, si jeni? Përshëndetje edhe nga ana jon, shumë mirë. Kënaqësi që jemi sërish bashkë në këtë transmetim për publikun që po na ndjek, për të trajtuar temën e zakonshme, në fakt të gjithëve na ndodh të themi shpeshherë ose pas të ngrënjes së ndonjë ushqimi jo të zakonshëm apo qoftë edhe pa arsye të ndjejmë fryrje të barkut. Rrobat na rinë më ngushtë, kemi ndoshta edhe pak dhimbje, shqetësim, siklet, ndaj duam të dim disa mënyra se si të parandalojmë këtë fenomen apo këtë gjendje të sikletshme që na ndodh. Të gjejmë shkakun, por të doja që bisedën ta ndanim edhe sipas grup moshave të ndryshme, apo jo doktor? Njihet ky po, njihet ky problem që tek bebet e vogla dhe fëmijët pak më të rritur e sigurisht dhe më të dhe njerëzit adult, por që shkaqet janë të ndryshme apo jo? Po. Atëherë të fillojmë. Patjetër, patjetër, po presim të dëgjojmë shkaqet që na çojnë tek fryrja e barkut. Po çfarë është fryrja e barkut? Po, çfarë është në të vërtetë fryrja e barkut dhe e zorrëve? Nuk është asgjë tjetër, veç se mbushja e zorrëve të holla edhe e zorrës së trash me gazra, të cilat krijohen nga çlirimi ose zbërthimi i proteinave që mund të konsumojmë gjatë ngrënies të një vakti të caktuar. Kjo ngjeshje, kjo fryrje e zorrëve me gazra, nuk bën asgjë tjetër veç se mbush, si thua, të hapësirën midisive në të dy krahët, pra si nga pak këtë pjesën e mëlçisë dhe të shpretës, dhe zorrët fillojnë pastaj të ngjeshin diafragmën dhe kjo na zvoglon atë hapësirën ose atë kavitetin e mushkërisë. Dhe kjo është që neve ndihemi keq. Tek fëmijët e vegjël, është e shpesh tek fëmijët dhe këto mund të ndahen shumë lehtë në dy grupe. Ka shumë fëmijë që pinë gjoks për shembull dhe hapin gojën duke marrë së bashku me qumshin edhe shuka ose topa të vegjël me ajër, të cilët i pusin në stomak dhe ajo fillon që të ndiejë një rëndesë në vetvete fëmia. Dhe pastaj fillon që të nxjerrë nga një herë edhe si themi nxjerr nga një gojë me qumësh. Duhet të ketë kujdes nëna gjatë dhënjes së gjoksit që ai të mbylli shumë mirë to anët e buzës nënësore dhe kjo është e para. Pra, afërsisht 2 muajt e parë dhimbjet e fëmijëve mund të jenë vetëm nga kjo ose nga ndonjë prerje e lehtë që mund t'i kalojë. Në këto dy raste, zgjidhja është, mendojmë neve, vetëm një çaj i lehtë me mendër të butë, me energjik dhe ndihmojnë që edhe zbërthimi i këtyre proteinave në zorë është shumë i pakët. Ndërsa tek një fëmijë, afërsisht deri në 1 vjeç, pra krahas këtij ushqimi me qumësh, mund të na ndodhi që fëmijën të na ftohet pak për shembull, dhe zbërtimi i proteinave në stomak dhe në zorë bëhet më i shpesht. Atëherë, mund të bëjmë vetëm 2 veprime të thjeshta, një çaj kamomili dhe një mendër të butë. Një dukuri tjetër që ne kemi vërejtu për shemull të një fëmijë 2 vjeç, ishte kjo. Ai luante shumë mirë, ishte i qetë, i dashur, dhe në një moment të caktuar, ai filloi të shpërtente me të qara dhe me të vërtitura. Fëmija kishte ardhur në klinikën tonë, e shikonim dhe në të vërtet ne u befasuam nga kthimi i tij në 180 gradë. Një fëmijë nervoz, qante dhe nuk mund të rrinte rehat, si thot populli, dridhej si ai peshku në zallë. Kuptuam që ky kishte të bënte me një sëmundje, me një patologji që quhet ndryshe ngërçi i zorrëve. Ky ngërçi i zorrëve ka këtë kuptim. Nëse në zorrën e fëmijës ushqimi lëviz në formë e një pelteje të pashkëputur nga njëra tjetra, kjo është një tretje e qetë dhe është normale. Ndërsa, kur ajo ndahet brënda zorrës, largohet feqja dhe këtu midis kësaj hapsire krijohen gazra. Këto gazrat bëjnë që në moment që ushqimi gjatë peristaltikës së zorrëve ecën para, zorra duke pasur të hapësirë në ajrin fson nga një dredhje kështu të lehtë dhe kjo fillon që të ngacmoj ato mbaresat nervore që janë shumë delikate në zorrën e trashë. Pra, do të sqarojmë edhe më tek të rriturit që
ashtu në zorët e holla dhe të trashën, prodohet ose krijohet ajo serotonina, i cili është një hormon që gati 95% ndodhet në zorën e trashë. Edhe tek fëmijët kjo ndodhet këtu. Dhe në moment që zora dridhet kështu, bimbjet nervore janë të fuqishme. Atëherë, prindrit nuk duhet kërkojnë asnjë zgjidhje tjetër, veç se një çaj me mendër, me dhjozë, me energji si thon njerëzit, dhe qetëson më njëherë dhimbjet. Pra, nga kjo situatë e kësaj fëmije, sidomos kur ai thoshte nënës së vet, ti pse nuk më shëron, nuk më ke gjanë mua, atëherë me të vërtetë u përlotën të gjithë prindrit që ishin aty për vizitat e ndryshme, ndërkohë ne i përgatitëm një çaj me energji dhe ky mbas 2 minutave tha, do më japësh çaj pa kostika? Pra, nga një diçka e fort me dhimbje e shumë rrallë, kërkoj të hapë një frut të thatë. Pra, këtë mrekulli ne na e realizon vetëm mendra e butë. Mendrën e butë, në qovë se nuk ne e pëlqen si çaj, atëre e marim dhe ja hedhim në atë pak gjellë që hapë mija. E përdorim edhe për një funksion tjetër, për të ndaluar aktin e të vjellit. Qartë, për të kaluar tek të rriturit tani, doktor? Për të kaluar tek të rriturit. Përfshitu edhe moshat e reja, që më 8, 10, 12, 15 e merat, i shkaktari kryesor për grupmoshën 4 dhe 15, mendojmë që janë parazitet në zorë, lamje, sidomos lamje, dhe ato nuk bëjnë asgjë tjetër veç se i rritojnë, gryjnë atë zorën nga brënda, e skuqin fillim, pasaj e gryjnë, dhe kjo pasaj shoqërohet me kolika të forta, me dhimbje të forta, fryrje të gazra, të zorve me gazra të ndryshme dhe personat duhet që t'i nxjerrin jashtë jo më pak se 10, 12, 14 herë në ditë. Kjo bëhet duke shmangja e kësaj patologjie, bëhet duke përdorur pak qumësh me hudra e zjej në darkë dhe me atë rënjën e podiqes ose rënjën e shedës egrë dhe këtë qumëshin t'i japim fëmijëve ose edhe të rriturve në mëngjes esëll. Kjo bën toksifikim në këtyre parazitve dhe pastaj për të shëndoshur zorën e trashë, nuk kemi këto skuqe dhe kështu, përdoret ajo, mund të përdorim thjesht edhe bimën që populli me të vërtetë ka cilësuar si bima ose bari i majasillit dhe i kolitit. Pra është një bimë që shmang ose rigjeneron këto skuqe e majisjet e breqme të zorës e trashë. Nëse e përdorim këtë për një periudhë kohë, rreth një muaj e gjysëm, atëherë ti jemi të bindur që kjo fryrje e barkut e zorëve dhe këto kolikat fillojnë që të neutralizohen. Ndërsa, një problem tjetër është tek një grup njerëzish të cilët kanë një erë të keqe nga goja dhe stomaku, nëse do të shikojmë, e kanë ngërç, luri shumë i fortë. Atëherë, ky grup njerëzish, kjo kategori, duhet të kërkojnë zgjidhjen në këto dy drejtime, ose në drejtim të parazitëve në zorë, në të kemi lamje, ose duhet të shikojmë si është tretja e këti të këto njerëz e produkteve ushqimore që ky ka. Në qovë se ky e ka stomakun të fortë, si thot popullin nga njerëz, si drasë kështu, atëhere, duhet parë që ky mund të ketë prodhim të patët të acidit klorhidrit në stomak. E qartë. Si kemi një hipo, jo në nivele të larta, nuk kam aciditet të artirë në gryp, por kam një, si kur ushqimi që ndronë i thatë, i ashpër, si kur stomaku diçka më vretë dhe pastaj zorët më rritë si ngërqë. Një grup tjetër duhet të ketë shenjat të tila edhe femrat në përgjithsi që kanë ose qërevullime hormonale, ose ka në nivele të larta të hormoneve femërore në gjatë. Këto nuk bëjnë asgjë tjetër, veç se duke qenë në nivele të larta, atëherë fillojnë që uterusi, mitra e saj, të rinë në formën e një ngërqi, dhe gjithë pjesa pelvike, gjithë pjesa e barkut aty, fillojnë që të acarojnë të fijet nervore të saj, dhe përrjedhojnë popshurin edhe zorën, fillojnë që të mbushe me gazra dhe të rinë si të fryra. Si mund t'i vinë në ndim? Në këto raste, qaj i sherebeles është i mrekullueshëm. Sherebela. Qaj i sherebeles, si të duhet
që rebela nuk është asgjë tjetër, veç se mikesha më e ngushtë e femrave. Tjetër grup ose tjetër shkak që mund të kemi për fryrjen e barkut dhe të zorve, janë këto skuqet e zorve të holla, pra kolikat, dhe të zorës të trash. Pra, pa harritu që të bëhen të kthehen në ulceracione, në plagë të brendshme në zorë, por vetëm skuqje, dhe ajo fillon të majiset pak zora e holës e trash, dhe ndodh e shoqëruar me dy fenomene. Pra, nëse problemin e kam hips në zorë, duhet kemi këto të dy gjëra. Ose shoqërohet me kapslik të fort, dhe pengohet jashtëqitja, pengohet defekimi, ose kjo shoqërohet me diare, me bardh. Në rastin e parë, qimet thithë se fillojnë të thithin shumë edhe nga i lëngu i feqes që ai duhet të jashtëqitej dhe këtë e kalon në gjakë, dhe ajo serotonina që ne përmendëm që ndodhet në zorët e trash, në zorën e trash dhe në zorët e holla, fillon që të toksifikohet. Pra, qëndrimi i feqes për një kohë të gjatë në organizëm, si të thuash, më toksifikon organizmin, më helmon. Ndërsa, qëndrimi për një kohë të shkurtër, si thua zora e merr ushqime dhe me zhurma, me kërcitje, me fryrje zorsh dhe kështu dhe nxjerrje jashtë për një kohë shumë të shkurtër. Në këto raste, nuk kemi asgjë tjetër veç se nuk mundet që organizmi të përthiti, nuk harrin që ato qime thithse të përzgjedhin nga ushqimet ato mikroelement që ju duhet. Dhe serotonina në këto raste fillon që të ulet, të bjerë. E kuptoj, doktor, të kërkoj ndjes, të presim një telefonat që ka që në hyrje të emisionit në linjë dhe më pas vazhdojmë me shpjegimin dhe mendimin që mund të japim personave që ndjejnë pikërisht këtë shqetësim të fryrjes së barkut. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, doktor, përshëndetje, Miki. Mirëseerdhët. Nga telefononi, ju lutem. Marr nga Koça. Po. Dhe të pyesja pak doktorin për mamin. Po. Është 71 vjeç dhe vuante nga kapsleku. Mirë po, tashi ka filluar që ka një dhimbje në zorën e trashë dhe mundohet, i vjen për të dalë jashtë më falë dhe nuk del dot kur vete. Qërë të bëjdo të, qërë mund të pije që ti liroj të dhimbje zorës e trashë? Pra, ajo zonja duhet të shkoj në dyqan për balkin e mami Lenimit, aty është një dyqan. Dhe mund të marrin recetën për koliti, që përfshin vajin e lulles së basanit, i cili pihet para buke në mëngjes dhe në darkë, çajin e kolitit, që mund të pihet 3 gota në ditë, një mëngjes, një drekë, një darkë, dhe deri sa të normalizohet tretja dhe jashtëqitja, që të heqim këtë fryrjen e barkut dhe të zorve, mund të pijmë çaj me druna kuq, afërsisht një gotë në darkë. Kjo e druna kuqit më jep dy efekte pozitive. E para më shton florën bakteriale në zorë, nxit shtimin e saj, dhe e dyta shton peristaltikën e zorës. Pra, druna kuqin mund mos ta përdorim gjithmonë, po deri sa të normalizohet jashtëqitja. Mund të përdori atë ushqimin që është me pak të shër para liri, para qia, dhe problemin zonja e ka plotësisht të zgjidhur. Qartë. Doktor, kisha dhe një pyetje, të lutem. Mami është me gonartroz në këmbët dhe i dhend koska që në gjurje poshtë me zihet këmbët. Në fakt ka marrë dhe librin tuaj për dhimbjen e koskave dhe zdi që atë ju bëjë. E kam zihet dhe me damarës, me trompopredin. Po, prit, mos haqo më kohën, atëre, tek libri ke recetën për gonartrozën. Në veçanti, ai mund të përdori luljen e tërfilit të kuq që ka me bollot nga zona juaj, hithrat dhe këputjen, ose të marri çajin e reumatizmi, ekstraktin e variqeve dhe vajin e sinapit. Po të ke njëjtë dyqan. Shumë faleminderit. Faleminderit, faleminderit për telefonatën. Të lëmë ko telefonuesve të tjerë, është numri në ekran, 689-23-304, për gjitha shqetësime tuaja, doktori u përgjigjet në këto çaste. Ku e lam doktor për të vazhduar mendimin dhe për t'ju ardhur në ndihmë personave që... Në qoftë se sidomos tek fëmijët që kanë tendencë për të nxjerrë ushqimin, qoftë një ushqim me tepric, qoftë një pH i keq në stomak, do me thënë një mjedis shumë acid, për të frenuar këtë aktin e të vjellit, pavarësisht nga moshat,
çaji i nenexhikut ose i mendrës është i mrekullueshëm, pasi frenon lëvizjet ose peristaltikën e stomakut mbrapsht. Do me thënë, kur stomaku ka këtë neverin, këtë nervozizmin, harin që shton peristaltikën nga poshtë lartë dhe duke detyruar ushqimin që të përplaset në pjesën e sipërme të tavanit stomaku dhe ai e nxjerr ushqimin jashtë. Të kundërtën bën çaji i mendrës së butë ose i nenexhikut, qetëson këto lëvizjet nervoze të stomakut dhe frenon plotësisht aktin e të vjedhur. Kështu që nga pak që mund t'u japim fëmijëve të vegjël, nga një lugë çaj, nga dy lugë çaj në çdo vakt, ose në qoftë se ne i japim një lugë kafe deri në dy lugë kafe në ditë, duke ja hedhur në atë gjellën që ky ha. Ndërsa tek të rriturit, sidomos kur kemi të bëjmë me prurje barku dhe zorrësh, në qoftë se nuk e kam çajin e politit, do t'ishte shumë mirë një miksim çajrash midis barit të bletës, sepse e leqetëson, por njëkohësisht normalizon ato lëvizjet e zorrëve, nuk i lë që ato të jenë si të acaruara, pra nuk ka më zorrë nervoze, shoqërohet me luljen e shtogut dhe një lugë gjelle me mendër. Pra mund të marrim nga të treja këto bimë të sasira të barabarta, edhe zjejmë hapësirë 600-700 ml ujë dhe këtë çajin e pim gjatë ditës. Ka persona të cilët ankohen pas konsumimit të ndonjë ushqimi që u jep fryrje barku. Cilat ushqime mund të shmangim? Në rast se kam ushqime që ose vjen vakti dhe unë jam plotësisht i ngopur, nuk dua të hapo, po ham themi se është për të ngrënë një vakt në drek ose në darkë, atëherë ky person ka kolit. Nuk ka lidhje me përzgjedhje ushqimesh, ka lidhje me eliminimin e shkakut. Kush është shkaktari? Dhe shkaktari janë zorët e skuqura ose të irrituara, të cilat detyrimisht neve duhet të ndihmojmë në rigjenerimin e tyre. Së dyti, shkaktar tjetër mund të jetë prania e parazitëve në zorë, aq sa ne kemi dëgjuar shpesh që për shembull thonë je shumë i ndjeshëm ndaj laktozës, ndaj fruktozës e kështu me radhë. Këto ne i kemi provuar këtu dhe nuk kanë qënë ashtu si që është pretenduar më parë. Ne sa kemi eliminuar shkakun, fëmija ose i rriturit ka ngrënë çfarë ka vendosur mamaja e tij në tryezë. Qartë, pra, presim. Po? Po, doktor, e vazhdoj mendimin sa të presim dhe telefonatën që se duha ta lë të pres në linjë. Përshëndetje nga telefononi. Përshëndetje, Miki, nga Durrësi. Përshëndetje, doktor. Nga Durrësi, mirë se erdhët, zonjë. Ju dëgjojmë. Mirë se ju gjetëm. Doktor, kam vajzën 36 vjeqe që ka dhimbje poshtë brinjeve, ana e majtë që i bje mëlqia, dhe ka pak dhimbje e bezdisur dhe ajo i jep një shenjë në ngjyrë të kuqe, pastaj bëhet si mavi. Të lutem, çfarë është? Në qoftë se dhimbja është nga krahu i majtë. Krahu i majtë. O, nuk është mëlqia. I jemi, pra, fix në krahun e majtë, zore e trashtë, vjen në mënyrë transversale që koloni dhe pastaj kthehet në formën e një delte dhe i drejtohet anusit poshtë. Dhe këto dhimbje në këtë delte, në këtë kthesën këtu, janë më të shpeshta, pra vajza për mendimin tim duhet të ketë kolit. Po, e dëgjojnë përgjigje. Kjo pyetet mirë, si është me jashtjen, si është me oreksin, a ka gjë gromësi ma kështu të thartë nga gryka apo jo, dhe a ka kërcitje zorësh apo jo. Në këto raste, në të dyja këto raste, vajzës i bën jashtëzakonisht mirë ky vaj i lulës së basanit dhe çaji i kolitit. Qartë. Mirë, doktor. Problemi kalon. Se ka rënë telefonata, besoj se zonja ka dëgjuar përgjigjen, zonja nga Durrësi, gjithsesi përgjigjen e plot dhe për të ridëgjuar sërish bashkë me zonjën që telefonoi nga Korça, mund ta gjejnë edhe në YouTube. Pas pak do të jetë në YouTube biseda që zhvillua me doktor Ylli Merja për se takon fryrjes së barkut. Diçka të fundit për këtë temë, doktor, përpara se të shkëputemi bashkë? Atëherë, unë do të këshilloja teleshikuesi që së pari duhet të vëzhgojmë produktet ushqimore që neve konsumojmë dhe na japin këto fryrjet e barkut dhe të zorrëve. Nëse bëjmë një analizë të tyre, arrim në atë sintezën se ku qëndron patologjia. Pasi, nëse dhimbjet do të jenë të shpeshta, atëherë nuk kemi të bëjmë një patologji të thjeshtë, nuk kemi të bëjmë një skuqje të mureve të zorrëve, por asë me ulqën, por kjo mund të jetë një smundje shumë serioze, pasi personi e ka lënë këtë që të trashë i sëmundja dhe kalonte për një
kohë të gjatë. Së dyti, nuk duhet të lejojmë që zora e trashë të mos zbrazet të pak të një herë në 24 orë. Pasi, duke e lënë këtë peqe në zorë, ajo ka gjepa dhe peqet në midis gjepave në zorën e trashë, qëllon që mund të qëndrojnë edhe një muaj, mund të qëndrojnë dy muaj, dhe bën shkas pasaj për sëmundjet e tjera cilat janë sëmundje serioze. Qartë. Doktor, ju falenderoj për gjitha shpjegime dhe përgjigje që dhatë në temën e sotme. Herën tjetër të martën e ashme në rubrikën Bima dhe Shëndeti, shpresoj që t'ju kemë në studio këtu. Falenderit e... Faleminderit, gjithë të mira. Ati ishim me doktor Ylli Merja, bisedën e gjeni në YouTube, pajisa dhe të gjitha bisedat që zhvillohen në vilën ton, a shtu edhe gatimet, këndigatimet në 24 Albania. Juroj një të mi këtu së bashku që ndroni në programacionin e News 24.